Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Do të diskutojmë për situatën politike, por edhe për protestën e opozitës, e cila do të zhvillohet sot në orën 10 përpara parlamentit, aty ku do të ketë seancë plenare me deputetë të brenda parlamentit. Për të diskutuar për këtë çështje, me mua në studio është bashkuar deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim, ish-ministër disa herë, zoti Edmond Haxhinasto. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Haxhinasto. Do të thënë edhe ish-deputet besoj. Edhe ish-deputet. Por fillimisht do të kemi një lidhje direkte me gazetarin Thimi Samargji, i cili do të në ambientet përpara parlamentit për të na treguar se si është situata në këto momente gati një orë e pak minuta para se të nisë protesta. Thimi, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Thimi, më dëgjon? Nuk e di nëse Thimi më dëgjon, në momentin që lidhjen do ta kemi gati, ne do t'i rikthehemi sërish. Zoti Haxhinasto, ka një skenar ditën e sotme për protestën e opozitës, çfarë do të ndodhë? Besoj që skenarin e dinë më mirë qytetarët, të cilët vinë dhe shprehin pakënaqësinë e tyre të thellë ndaj qeverisjes, ndaj mënyrës se si po ecën vendi, ndaj situatës ekonomike, ndaj rënies institucioneve, ndaj pasojave të jashtëzakonshme që ka sjell ilegitimiteti i organit kryesor të zgjedhur të Republikës, parlamentit. Të gjitha këto janë arsyet pse qytetarët do të protestojnë dhe besoj që kjo nuk ka nevojë për një skenar të caktuar. Shpreha e pakënaqësisë së qytetarëve është e lirë dhe këtë do shohim edhe sot, ashtu siç kemi parë dhe në dy protestat të tjera të mëparshme të jashtëzakonshme që ka pasur opozita dhe qytetarët së bashku. Ditën e djeshme pam në fakt disa zhvillime nga ana e policisë, kishte pavarësisht se ata nuk ka dhënë leje për që ju të zhvilloni sërish protestën, duket se kanë marrë disa masa edhe shkallë për evakuimin e deputetëve në rast se do të ketë dhunë, por edhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim kishte disa instruksione të thjeshta për qytetarët se si të mbrohen nga gazi lotësjedhës. Duket se vijnë sinjale sërish për dhunë në protestën e sotme. Unë nuk mendoj se të marrësh masa ndaj gazit lotësjedhës është shprehje e dhunës, përkundrazi është shprehje e do të thoja e një përgatitje dhe një vullneti të jashtëzakonshëm pasyshëm për të protestuar edhe për të treguar që pakënaqësia tek qytetarët është e jashtëzakonshme. Po gazi lotësjedhës përdoret nëse ka dhunë apo jo? Ju e keni parë vetë, pamjet nuk ka nevojë për koment, reagimi i qeverisë ka qenë jo proporcional me veprimin e qytetarëve në protestë. Dhe sipas gjithë ekspertëve, këto janë lëndë helmuese. Dëgjova dhe një mjek i cili foli shumë qartë që ky lloj gazi ka pasoja të vazhdueshme më pas te qytetarët dhe është ndaluar të përdoret në këto rrethana. E përsëris që ndërhyrja e qeverisë ka qenë jo proporcionale. Dhe këtë e kanë konfirmuar dhe institucione tjera të cilat jashtë vendit, të cilat kanë thënë që duhet t'i përmbahemi proporcionalitetit dhe të respektojmë të drejtën e qytetarëve për të protestuar. Mendoj se nuk është gazi lotësjedhës mënyra për të ndalur njerëzit, për të ndalur pakënaqësinë popullore, për të ndalur pakënaqësinë e qytetarëve. Nuk është ky lloj gazi i cili ka sjell pasoja shumë të rënda tek shumë qytetarë. Unë kam parë vetë me sytë e mi se si janë provokuar të vjellat edhe situata të rënda shëndetësore. Mendoj se mënyra e vetme për të reaguar është reflektimi, për të kuptuar për çfarë protestojnë këta njerëz, çfarë probleme ngrenë këta njerëz, edhe që është një domosdoshmëri dhe përgjegjësi e qeverisjes për t'i adresuar problemet të cilat ngrenë këta njerëz. Këta njerëz në fakt i kthehen dhe protestojnë për mbi atë themel ku është ngritur qeverisja e sotme. Këta qytetarë protestojnë për zgjedhje të lira, zgjedhje të ndershme. Këta qytetarë protestojnë që në parlament të shkojnë qytetarët dhe përfaqësuesit e tyre që ata zgjedhin, jo ato që caktohen kriminal të lidhur me bandat apo me paratë e drogës.
Pra, këta qytetarë protestojnë për themelet e Republikës sonë parlamentare. Ky do t'jetë skenari që do të vazhdojë të ketë opozit në protesta sa herë ka parlament edhe një protest masive çdo datën 16, deri ku do të shkoni në këtë deri në realizimin e objektivave që tashmë janë vënë shumë të qarta. Po nëse kryeministri shkoni qetë drejt zgjedhjeve të 30 qershorit? Sepse tashmë kemi edhe nga radhët tuaja, deputetë të cilët do të betohen para parlamentit edhe do të marrin mandatet e tyre, kanë dorëzuar formularin e dekriminalizimit. Nga radhët tona, shumë e qartë, është bërë shumë e qartë, ata nuk përfaqësojnë më LSI-n. LSI-ja është një forcë politike e cila ka marrë një vendim politik edhe pa diskutim në funksion të kësaj, me bindjen për këtë vendim, të gjithë përfaqësuesit e saj kanë dhënë dorëheqje nga kanë paraqitur mandatet e tyre. Mazhoranca ka konsideruar ata si opozitën e re të parlamentit? Nuk e di se çfarë konsideron mazhoranca, por mendoj se përpara se të gjej rrugë të tilla, mazhoranca duhet të reflektojë pse qytetarët protestojnë në mënyrë të jashtëzakonshme në këto shifra që si kemi parë kurrë dhe së dyti duhet të reflektoj për kërkesat shumë thelbësore për cilat qëndron sot opozita. Kjo është ajo që duhet bëjë mazhoranca dhe jo të merret të blej njerëz dhe t'i trajtoj ato me statuset të cilave të nuk i takojnë. Edhe ditën e sotme disa media shkruanin se kandidatët të cilët kanë pranuar mandatet e tyre janë blerë nga ana e mazhorancës me vlerat të cilat shkojnë në 200-300.000 euro. Unë dëgjova një përfaqësues të tillë që ishte ofruar një shumë e tillë, nuk kam pikë dyshimi që mund të jetë ketë ndodhur dhe me të tjerë. Kam dëgjuar gjithashtu që janë ofruar tek përfaqësues të tjerë të cilët i kanë refuzuar, sepse e kanë pjekurinë e nevojshme këta përfaqësues që të kuptojnë që një mazhorancë e cila e ka themelin prerëre dhe e ka themelin të palishëm, e ka themelin të ardhur nga zgjedhje jo të lira dhe të ndershme, me para të pista të aktiviteteve kriminale, besoj që nuk është një mazhorancë që meriton të jepet oksigjen dhe të qëndrojë aty duke vazhduar të shtojë zullumin e vet me oferta të tilla që janë jo ligjore, janë pa moralshme, janë kundër sistemit demokratik, janë kundër interesit qytetarëve në fundit. Zoti Haxhinasto, do të ftoj edhe një herë të shkojmë së bashku në pamje të jashtë parlamentit, aty ku ju po përgatiteni në fakt për protestën e ditës së sotme, është gazetari në Thimi Samarxhi. Thimi, përshëndetje edhe një herë, shpresoj të më dëgjosh tani. Mengjes Pranvera, më shpresoj të dëgjohem në studio. Po, dëgjohesh, je shumë mirë. Thimi, si është situata para parlamentit gati një orë përpara se të nisë protesta opozitës, por edhe seanca plenare? Ndryshe nga protesta e kaluar Pranvera, këtë herë policia ka marrë masat për të bllokuar hyrjen në pedonale. Pra, nëse mbani mend nga pamjet e protestës kaluar, vendi nga ku kalonin deputetët, tashmë policia ka marrë masat, ka vendosur një gardë hekuri, siç mund të shikoni nga pamjet e ofruara nga operatori Bujar Peca, veç gardët hekurit e vendosur dhe forcat e policisë, të cilët po ashtu janë shtrirë në të gjithë perimetrin e hyrjes së sallës së parlamentit. Deri më tani janë vetëm këto forca të pranishme, një pjesë e tyre ndodhet brenda rrethimit të xhamisë së re që është në ndërtim, të cilat dalin në momentin kur fillon dhe protesta. Deri më tani situata duket e qetë, nuk ka njerëz të mbledhur deri në këto momente. Organizatorët e protestës, edhe si protestën e kaluar, kanë filluar të bëjnë gati podiumin që është përballë kuvendit, ku mendohet që do flasin të gjithë protestuesit, drejtuesit e opozitës, Lulzim Basha, Monika Kuremallë dhe me radhë të gjithë deputetët, dhe njëherë policët janë përgjatë rrethimit të parlamentit. Pra tani Thimi, duket sikur janë vetëm policët, forcat e policisë dhe gazetarët të cilët janë duke monitoruar situatën, por ndërkohë seanca do të nisë në orën 9:30 apo në orën 10 ditën e sotme? Po, rruga dhe sheshi përpara parlamentit, siç mund ta shikoni, është tërësisht bosh për momentin, vetëm me njerëz që kalojnë, ende nuk ka mbledhje të protestuesve. Parlamenti është ftuar të nisë, po bëhen dhe provat teknike nëse dëgjoni. Po bën pjesë e deputetëve janë njoftuar që të vinë rreth orës 9:30, disa prej tyre kanë hyrë tashmë nga informacionet që unë kam. Të tjerë deputetët sot. Më falë Pranvera? Nga do të futen deputetët, cila do të jetë hyrja që do të kenë deputetët sot?
Të gjitha hyrjet janë në dispozicion, kjo nuk dihet, domethënë. Të gjitha hyrjet janë në dispozicion dhe janë marrë, siç u tha një ditë më parë, janë marrë të gjitha masat që deputetët pasi kanë kërkuar dhe ministrit Leshaj që t'i sigurohet hyrja e qetë në parlament. Ndoshta nga hyra pas, nga dolën dhe seancën e kaluar. Po? Është një seancë që pritet të zgjasë ditën e sotme, çfarë ka në rend të ditës? Thimi. Janë 10 pika, Pranver, dhe varet se sa deputet do regjistrohen. Më kujton edhe taktikën e ndjekur në seancën e kaluar, por edhe pse numri ishte i vogël, Partia Socialiste shtoi deputetët për të folur në mënyrë që të evitonte përplasjen dhe daljen e deputetëve jashtë sallës. Do shikojmë gjatë ditës se si do eci. Edhe një pyetje të fundit, Thimi, sepse nga që po bëhen prova nuk të dëgjojmë edhe shumë qartë në studio. Ka përfaqësues politik në këto momente apo jo? Ata pritet që të grumbullohen rreth orës së 10. Pra, ish-deputet le them. Jo, nuk ka asnjë ish-deputet por momentin përpara sheshit përpara parlamentit. Zakonisht, siç ka ndodhur kryesisht, Lulzim Basha niset nga selia e Partisë Demokratike, shoqëruar me deputetët, me ish-deputetët e kësaj force për të mbritur përpara parlamentit, po ashtu dhe Monika Kryemadhe shoqëruar me ish-deputetët e saj mbrin në hyrje të rrugës të hyrjes të rrugës George Bush, lidhet me rrugën Elbasanit, dhe aty bashkohen dhe i afrohen turmës që është përpara parlamentit. Edhe një pyetje të fundit fare, maskat i keni marrë me vete sot, Thimi, apo keni nga këto të improvizuara që ka sugjeruar ditën e djeshme LSI-ja? Jo, i ndoqëm këshillat e LRI-s dhe LSI-s, por falë zotit jemi pajisur me maska kundra gaz dhe shpresojmë në fund ditës që mos përdoret as gazi, por që është më e rëndësishmja mos ketë as përplasje dhe as një incident, jetë një protestë paqësore, si gjitha protestat kudo në botë. Këtë shpresojmë të gjithë. Unë të falenderoj për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte dhe punë të mbarë ditën e sotme, sepse pritet që të jetë një ditë e ngarkuar pune. Zoti Haxhinasto, ju keni qenë edhe ish-ministër i jashtëm, edhe Shqipëria është në një moment shumë të rëndësishëm. Ne presim çeljen e negociatave, marrjen e date për çeljen e negociatave në qershor të këtij viti. Duket si një situatë e tillë politike po e minon, në fakt, një zhvillim kaq të rëndësishëm të Shqipërisë. Ndërkombëtarët janë duke bërë apel gjatë gjithë kohës për dialog. Unë mendoj se nuk është situata politike që po minon marrjen ose hapjen e negociatave. Unë mendoj se kjo është produkt i gjithë politikës që është zhvilluar në Shqipëri, veçanërisht si përgjegjësi e mazhorancës, sepse përgjegjësia kryesore është e mazhorancave për të krijuar një klimë politike e cila angazhon të gjithë kontributet politike për të arritur një objektiv të rëndësishëm, siç është ose shumë të rëndësishëm, më të them më i rëndësishëm, siç është hapja e negociatave, një aspiratë që kanë shqiptarët dhe për cilën duhet punojë gjithë politika së bashku. Kjo gjë është minuar, kjo gjë është shkatëruar. Ne dimë shumë mirë që polarizimi politik ka qenë jashtëzakonshëm. Mënyra se si është sjell mazhoranca me opozitën ka qenë, do të thoja, as institucionale, as morale, as etike, dhe konflikti politik ka ardhur produkt edhe atij parlamenti që ne kontestojmë sot, edhe asaj ligjshmërie të munguar që ka pasur parlamenti së rezultati i zgjedhjeve të fundit, ku paratë e drogës janë hedhur për të siguruar mandate e deputetëve dhe për të garantuar një mazhorancë të tillë. Unë e shoh me shumë skepticizëm, me thënë drejtën, marrjen të drejtës për të vazhduar më tej hapjen e negociatave, duke qenë se dialogu politik ka qenë një nga detyrat themelore, një nga çështjet themelore të vëna përpara Shqipërisë me qëllim që ajo të ecë më tej në procesin e integrimit evropian. Në këtë situatë unë nuk e shoh këtë gjë të mundur. Përfaqësuesit e mazhorancës gjatë gjithë kësaj kohe që ka një sidhje të tillë nga ana opozitës kanë nxjerrë disa argumenta pse zhvillohet dhe pse ka agravuar kaq shumë sjellja e opozitës deri në djegjen e mandateve. Marrja e pushtetit në tavolinë është një nga opsionet që ka thënë. Mos çelja e negociatave, mos marrja e kësaj mazhorance, suksesin e çeljes së negociatave, por edhe frika nga reforma në drejtësi. Po janë argumenta shumë të çala që të gjitha, të ato që përdoren. Unë mendoj se kryesorja është që këta të reflektojnë për pakënaqësinë e jashtëzakonshme të njerëzve, të qytetarëve, dhe pastaj të merren me motivimin e opozitës.
Situata, e kam thënë edhe herë tjetër, situata është e jashtëzakonshme në Shqipëri. Arroganca e mazhorancës është e jashtëzakonshme në Shqipëri. Mënyra se si sillet mazhoranca është vetëm reflektim i zgjedhjeve të fundit dhe prandaj ne kontestojmë dhe kemi bindjen si opozitë dhe prandaj arritëm të bëjmë dhe këtë akt ekstrem politik që është dorëzimi i mandateve. Bindja jonë është që duhet shkuar domosdoshmërisht duhet shkuar përsëri tek sovrani, i cili ka të drejtën të riparojë sistemin. Ne na është rrëzuar sistemi institucional në këtë vend. Ata që kanë sy e shohin, njerëzit kanë filluar ta shohin dhe prandaj marrin pjesë në këto protesta në mënyrë kaq masive, sepse kanë kuptuar që në këtë vend është thyer mekanizmi i zgjedhjes së qeverisjes në mënyrë demokratike. Tashmë kemi një sistem i cili vjen nëpërmjet blerjes së votës. Merr pushtet nëpërmjet blerjes së votës. Dhe ky është një shkatërrim i demokracisë. Ky është një shkatërrim i garancive që ky vend mund të qeveriset normalisht. Ky është një shkatërrim i garancive që çdo kjo mazhorancë do të punojë për interesat e tyre qytetarëve. Nuk punon më kjo mazhorancë. Shikoni vlerësimet, shikoni këto rankimet e fundit që ka marrë Shqipëria. Vendi i fundit për korrupsionin, vendi i fundit për nivelin e jetesës, përkeqësim të nivelit demokracisë, përkeqësim të nivelit jetesës, se në fundit kjo është që qytetarët duan të dinë. Përjashtoni një marrëveshje? Ajo që është më rënda është, besoj që këtu nuk duket se ka një shpresë, përveç se duke shkuar dhe duke realizuar përsëri zgjedhje, duke shkuar te sovrani dhe t'ia lejmë atij të drejtën që të zgjedh ato përfaqësues të ligjshëm të cilët meriton që ta qeverisin. Po si do të shkojmë drejt sovranit, zoti Haxhinasto, me një marrëveshje si ajo është 17 majit? Kjo është bërë shumë e qartë dhe kësaj nuk pranoni një marrëveshje se është 17 majit. Nuk kam marrëveshje të tilla. Po me kë do ta bëni marrëveshjen? Si do të shkoni drejt sovranit? Cilat janë alternativat që ju propozoni për të arritur? Shumë e qartë, një qeverisje tranzitore e cila ka mandatin për të përgatitur zgjedhjet, për të shkuar tek sovrani dhe i takon atij të vendosë pastaj. Po një marrëveshje me Dy Ramën do ta bëni, sa ai është kryetari i Partisë Socialiste. Dhe kjo hedh poshtë të gjithë pretendimet që thuhet jo duan pushtetin tavolinë, nuk po kërkohet pushtetin tavolinë, po kërkohet, përgatitet siç duhet një proces zgjedhor i lirë i ndershëm, të eliminohet mundësia që votat të blihen me parat pista dhe pastaj të vazhdojnë të gjithë reformat e tjera, sepse nuk ka asnjë garanci që ndonjë reformë në këtë vend mund të shkojnë normalisht me këtë cilësi të përfaqësuesve qytetarëve që janë sot në parlament. Ju dhan një letër të bardhë për të bërë reforma zgjedhore, thon përfaqësuesit e mazhorancës. Çfarë do të thotë kjo? Të uleshin në tryez dhe të kishin zgjedhje të lira dhe të ndershme sipas rekomandimeve të OSBE-dir. Nuk është as pak e vërtet, nuk është as pak e vërtet. Reforma zgjedhore fatkeqësisht edhe këtë herë ka ecur siç ka ecur edhe më parë, që janë fiksuar disa gjëra në moment të fundit, gjoja për të përmirësuar, duke mos respektuar as pak rekomandimet e OSBE-dirit, që janë rekomandime shumë qarta kundër blerjes së votës veçanërisht, kundër transferimit të votës dhe garantimit të vullnetit të qytetarëve. Nuk është e vërtetë që është ofruar një letër e bardhë për të bërë reformën, pastaj çfarë do të thotë letër e bardhë? Reforma nuk bëhet duke lënë një letër të bardhë tek opozita. Reforma është një interes madhor i gjithë politikës. Dhe aty duhet angazhohen të gjithë ata që kanë përgjegjësi, që duan zgjedhje të lira në një vend. Nuk është çështje për të kaluar momentin politik edhe për të sfiduar një forcë politike apo një grupim forcash politike duke lënë letrën e bardhë. Është çështje që duhet të ndryshojë mentalitetin këtë vend. Nuk mund zgjidhen më përfaqësuesit e qytetarëve nëpërmjet blerjes së votës, nëpërmjet blerjes së mandateve, nëpërmjet futjes së të fortëve, të futjes së gangsterëve dhe atyre që shikojnë konkurimin politik si konkurim midis gangsterëve dhe midis të fortëve. Konkurimi politik është konkurim i alternativave, njerëzve me integritet, të cilët janë të përgatitur, janë të gatshëm, zgjidhen nga qytetarët para zgjidhash, por kanë edhe kapacitetin për të
diskutuar alternativat dhe për të bërë dhe pakte, pse jo, edhe pakte kombëtare për reforma të cilat kalojnë kozgjatjen e legjislaturave që janë për gjithë shqiptarët dhe nuk bëhet duke ndarë gjithë shqiptarët në dy pjesë. Ne që ata që janë me qeverisjen dhe ata që janë kundër qeverisjen. Qeverit kanë detyrimin të qeverisin për gjithë qytetarët e vendit, pavarësisht nga rezultati i zgjedhjeve. Nuk mund të ndash edhe të bësh ti si më thon ndallimin midis qytetarëve që janë me ne dhe qytetarëve që s'janë me ne. Të majta apo të djathtë. Zoti Haxhinasto, duke veshur edhe një herë kostumin e ish-ministrit të jashtëm, në fundjavë ka pasur një zhvillim të rëndësishëm në Tiranë samiti i diasporës, i cili është zhvilluar për herë të dytë. Si e lexoni një zhvillim, një event të tillë? Me thënë të drejtën, prodhon rezultat? Me thënë të drejtën, një samit diaspore në vetvete është një zhvillim shumë pozitiv. Shqipëria ka një diasporë të jashtëzakonshme, është nga kombet, ndoshta 2-3 kombet e botës që ka një diasporë më të madhe se sa popullsia native brenda kufive. Dhe për këtë arsye, po jo vetëm për këtë arsye, duhet marrë shumë seriozisht një angazhim i tillë. Ajo që do kisha dashur të shikoja në këtë zhvillim, ishte një përqasje shumë e strukturuar për të respektuar diasporën, për të angazhuar ato në zhvillimet politike dhe ekonomike të vendit, veçanërisht ato ekonomike, duke ja respektuar pra. Në vend të kësaj unë pash një platformë ose një tribunë që u përdor për të lëshuar mesazhin politik të ditës, për të bërë politikën e ditës dhe në gjykimin tim nuk u arrit që të shërbente si një forum që të shkonte drejt bashkimit të mëtejshëm të shqiptarëve, të gjithë faktorëve shqiptarë, të gjithë atyre personaliteteve të cilët kanë bërë emër në diasporë, kanë arritur suksese të jashtëzakonshme, pra nuk parë që të merreshin këto kontribute, të bashkoheshin dhe të viheshin në funksion të kombit ton, të zhvillimit të kombit ton dhe të pozitës së tij, reputacionit të tij ndërkombëtar, i cili me këta përfaqësues patjetër që mund të kishte një qëndrim ndërkombëtar shumë të lartë se sa jemi ne sot. E nëse shohim pak më qërë për te Shqipërisë, zoti tha që vazhdon, presidenti i Kosovës vazhdon të flasë për korrigjim kufish. Mendoj se edhe për këtë jam shprehur më përpara, kam qenë krejtësisht kundër korrigjimit kufive mbi baza etnike, sepse nuk funksionon, nuk ka funksionuar kërkund që të funksionojë në midis Kosovës dhe Serbisë. Merrte mbështetjen e Tiranës zyrtare për këtë? Po çfarë është Tirana zyrtare? Kjo nuk është një çështje që vendoset, kjo është një çështje që ka të bëjë me ekzistencën e kombit tonë dhe me të ardhmen e kombit tonë. Nuk mund të vendoset nga kush do zyrtar qoftë. Mendoj se kësaj i mungon vizioni, i mungon transparenca, se ne akoma nuk e dim eksaktësisht, zyrtarisht, se çfarë është ky proces. Është shkëmbim kufish, është korrigjim kufish, çfarë do të thotë kjo? Është shkëmbim territore, çfarë do të thotë kjo? Dhe ne bëjmë komente mbi ato teza të supozuara të cilat hidhen për konsum publik, por një dokument të mirëfillt, zyrtar, se çfarë bëhet fjalë, kjo nuk dihet. Dhe kjo është një nga arsyet, ndoshta, pse ky proces edhe ka këtë debat të vazhdueshëm, i cili nuk është kontribues, nuk është sqarues, por është qëlluar që të krijojë sa më shumë mjegull dhe të gjendemi përpara një fakti të kryer. Unë mendoj se është rruga, mënyra më e gabuar që mund të ekzistojë për ta trajtuar një çështje që nuk është vetëm e Kosovës, po është e gjithë kombit shqiptar. Absolutisht. Zoti Haxhinasto, ishte shumë kënaqësi që ishte të mëngjes me mua në 7:05 dhe protestë të mbar ditën e sotme. Faleminderit. Ne do të vazhdojmë të flasim edhe pak fare për protestën, sepse do të kemi një lidhje të fundit direkte me gazetarin ton Eni Ferrati, i cili po ndjek zhvillimet përpara parlamentit për të kuptuar se cilat janë masat e policisë të marra deri në këto momente. Eni, ne kam gati. Eni, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si paraqitet situata edhe një herë përsa i përket forcave të policisë para parlamentit, cilat janë rekomandimet apo këshillat që ata kanë marrë, sugjerimet, masat që ata kanë marrë përpara protestës?
Atëherë, forcat e policisë kanë zhvilluar instruktazhin sot rreth orës 7 mëngjesit për mbarvajtjen e protestës së paralajmëruar të opozitës. Në fakt, risia e temi e masave që janë marrë për protestën e fundit është ky kordon metalik me skela, i cili është vendosur përbri godinës së parlamentit, në mënyrë që protestuesit të mos tentojnë të hyjnë drejt godinës parlamentit nga pjesa djathtas pranë nga krahu i Akademisë së Shkencave, ku protestën e fundit pati probleme, madje 2 deputet si zoti Paulin Sterkaj, por edhe ministri i mjedisit Blendi Klosi patën një përplasje dhe konfrontim fizik me protestuesit. Rreth 1000 forca policie pritet të jenë sot në terren, përfshirë këtu edhe forcat speciale, të cilat besoj po i shikonin këto pamje. Ndërkohë që gjithashtu nga dishmëri janë edhe mjetet tjera operacionale të policisë shtetit, si makinat e shpërndarjes së turmave me ujë me presion, ndërkohë që gjithashtu të gjithë efektivet e policisë janë të pajisur me maska kundra gaz, për shkak se në rast se do të ketë konfrontime fizike, do të ketë përdorimin e këtyre lëndëve. Ndërkohë që disa protestues kanë filluar të mbërrijnë para godinës parlamentit, ndërkohë që deputetët kanë hyrë lirisht nga krahu i Akademisë Shkencave, ku me masat e reja le të themi nuk do të ketë asnjë prani të protestuesve. Eni flitej ditën e sotme edhe në shtypin e përditshëm për një shkallë e cila vendosi brenda parlamentit në rast të evakuimit të deputetëve, nëse do të ketë një agravim të situatës. E konfirmojmë një gjë të tillë? Shiko, çdo godinë dhe institucion shtetëror, sidomos i rëndësisë veçantë siç është edhe parlamenti, ka disa dalje të cilat janë në mënyrë ekskluzive në rast se jeta e pjesëmarrësve në seancë, në këtë rast deputetët, kërcënohet. Unë nuk di të ketë një shkallë të tillë, por ama di që ka një derë nga e cila u përdor dhe seancën e kaluar, e cila le të themi kalon në një ambient privat ku është shumë kollaj të menaxhohet hyrja dhe dalja e këtij mjedisi. Në këto protestat e fundit nuk kemi parë kordon parresht të parë vetëm me policë femra. Kjo edhe për shkak të ngjarjeve të dhunës që kemi parë? Tek këtu këshojmë në një femër. Në fakt që pas rastit lëndimit në dorë të efektives repartit Shqiponja Ina Nuka, policia le të themi ka zgjedhur, drejtuesit e policisë kanë zgjedhur që të angazhojnë sa më pak efektive femra, sidomos në kordonin e parë, duke nisur edhe nga eksperiencat e protestave të fundit, ku le të themi ka patur përplasje fizike, por edhe përdorim në masë i mjeteve piroteknike, shashkave apo sendeve të tjera që mund të jenë rrezikishtuar për efektivet e policisë. Por unë dua të them që nuk janë le të themi shumë të dukshme efektivet femra, por jo se mungojnë në rreshtimin e policisë. I pam edhe në pamje. Krahasuar me protestën e kaluar, kemi gati të njëjtën masë numër policësh, forcash policie të angazhuara, apo kemi më shumë? Jo, paka shumë plani e operacionali i policisë është i njëjtë, pasi le të themi që nuk është se ndryshon ndonjë gjë e madhe nga protesta e kaluar. Pra janë rreth 1000 forca në gatishmëri. Siç e thash, risia e vetme këtë herë është vendosja e kësaj skelen në krah të godinës parlamentit, për shkak se gjatë seancës dhe protestës kaluar që ajo problematike e cila fatmirësisht kaloi pa lëndime fizike deputetëve, por mund të degeneronte në një situatë tjetër e cila do të cilte probleme më të mëdha. Eni, unë të falenderoj për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte. Punë të mbarë në vim. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë, ndërkohë vazhdoni të qëndroni në Vizion Plus për të mësuar më tepër për protestën e opozitës ditën e sotme, por edhe për seancën plenare e sigurisht edhe për shumë zhvillime të tjera nga vendi, rajoni dhe bota. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.